Në episodin e 15 të sezonit 4 të podcastit Flasim, kam katër të ftuar. Katër të ftuar të cilët deri përpara pak muajsh nuk jetonin në Shqipëri. Të gjithë ishin jashtë Shqipërisë. Dhe sot janë në Shqipëri dhe mbulojnë detyra goxha të rëndësishme, duke marrë përgjegjësi jo të vogla pas një eksperience që është njëra më interesante se tjetra në rrugët e botës. Dhe nga Blerina tek Erinda, tek Andi, tek Floriani, kanë ardhur sot me ftesën time për të ndarë eksperiencën e tyre dhe nga ana tjetër mua m'u duk e arsyeshme, m'u duk interesante që publiku, ata që na ndjekin, të shohin se cilët janë disa nga njerëzit që nuk bëjnë bujë, nuk dalin në televizor. Mbase tani që dolën këtu me mua do jenë detyruar të përballojnë edhe ca nga ato shigjetat komplet pa merituara që shkrehen ndaj çdo kujt këtu, por që punojnë pa u ndjerë dhe me shumë efikasitet në shërbim të shtetit shqiptar. Erinda është më e sapo ardhura, nuk ka filluar ende plotësisht të marrë ngarkesën këtu, por Erinda dhe Andi janë të dy që janë qasur Shqipërisë përmes platformës Deputeti që duan. Dhe meqë Erinda është ajo që nuk ka marrë të gjithë ngarkesën akoma, dhe meqë është nga Vlora dhe vlonjatëve dhe vlonjateve nuk jepet asnjëherë fjala të dytëve, lëre më pastaj të fundit, po e filloj me Erindën. Faleminderit. Si duken këto ditë të para në Shqipëri? Në fillim faleminderit për ftesën. Vjen me një përgjegjësi për çfarë do të them sot. Ditët e para në Shqipëri duken sikur kam qenë këtu, sikur nuk kam ikur asnjëherë, them drejtën. Ndihem shumë komode. Ndihem mirë mes njerëzve që më suportojnë, mes njerëzve që vetëm duan të më ndihmojnë. Me gjumin nuk jam shumë mirë akoma, por pritshmëritë, kam marrë papritshmëri në fakt, them drejtën, dhe i kanë tejkaluar imagjinatën time çfarë mund të prisja këtu. Është dita e dytë. Okej. Okay. Kështu që është akoma shumë herët. Po. Ndërkohë që Blerina ka disa kohë më shumë se sa dy ditë, po jo dhe shumë, dy muaj. Po. Dy muaj, po. Dy muaj. Dhe po fillojmë me pyetjen si të duken këto dy muaj në Shqipëri. Pastaj do hyj tek pjesa kush jeni, çka keni bërë, po si të duken, si duket në këto dy muaj se ti vjen nga shumë vite jashtë. Unë vi, nuk se shoh pjesa e madhe vijnë bëjnë studime një periudhë kthehen, unë kthehem pas 25, gati 27 vitesh për t'i rrumbullaksuar. Uh, një gjë që është e rëndësishme dhe dua ta përmend, unë nuk jam dhe njerëzit ma pyesin këtë shpesh ishte nostalgjia tani kur largohesh dhe je 8-9 vjeç nuk ke nostalgji. Nuk kthehesh nga ndjenja e nostalgjisë, kthehesh nga ndjenja e përgjegjësisë që ke për vendin tënd. Ë uh, unë kam jetuar në shumë vende të ndryshme dhe në çdo vend ku njeriu shkon i ka nevojë për një periudhë përshtatje. Ë uh, kur vjen në vendin tënd dhe ti mund të jetosh kudo dhe mund të bëhesh shtetas i çfarëdo vendi, po ti gjithmonë je nga vendi jot. Pra identiteti personal lidhet. Gjeografia bëhet historia e jetës tënde. Ndihem mirë në kuptimin që gjërat kanë ndryshuar jashtëzakonisht shumë për mirë. Ndihem mirë që ka një fokus të veçantë që të përmirësohet jo vetëm imazhi i Shqipërisë që është përmirësuar në mënyrë të jashtëzakonshme, por shoh gjithmonë institucione të rinj që flasin gjuhën, që kanë jetuar jashtë. Pra, Në qoftë se një paragjykim im i parë ka qenë do të shkoj dhe njerëzit nuk do të më kuptojnë në disa gjëra siç bëhen në çdo zyrë, kam mësuar krejt të kundërtën, se është një nocion atje jashtë njerëzit thonë, po se këto në administratë nuk punojnë, nuk rrinë orë, domethënë është komplet e kundërta. Dhe në këtë aspekt se si njerëzit kanë filluar t'i qasen punës dhe përgjegjësia, jam pozitivisht e si thua jo e çuditur, po e lumtur që shoh këtë ndryshim pozitiv. Uh, Flori, uh, ti u bëre dy javë, tre javë? U bë një muaj. U bë një muaj. Sa shpejt kalon koha. Kështu është. Uh, Floriani është kthyer nga Shtetet e Bashkuara dhe mbulon detyrën e zëvendësministrit të Financave. Si ndjehesh pas një muaji? Normalisht që ka një periudhë përshtatje, po dua t'i bëj jehonë asaj që tha dhe Blerina. Kam gjetur një staf shumë akomodues dhe një ambient shumë akomodues te Ministria e Financave. Me të vërtetë e quaj privilegj dhe nder domethënë që të bashkëpunoj me ta në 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 gjitha ato që kërkohet. Dhe tashi unë ka, jam edhe unë jam larguar për 26 vjet nga Shqipëria. 26. 26 vjet, po. Jam larguar 17 vjeç, herën e parë. Dhe po jam kthyer në Shqipëri çdo vit. Paktën për një javë ose dy javë. E ke prekur domethënë. E ke prekur tokën shqiptare, as diskutohet. Dhe është domethënë kësaj radhe Janë disa normalisht që kanë një akumulim eksperiencash gjatë gjithë kësaj kohe, po Shqipëria në vërtet më ka surprizuar për mirë. Domethënë dhe nuk kam çfarë them, është ka shumë gjëra tjera për të bërë normalisht, por është krijuar një themel shumë i shëndoshë mendoj. Andi, ëm ti vjen nga një tjetër nga një tjetër rrugë, ëm nga Londra dhe u bëre më pak se Flori më duket. Më pak se Flori e dy javë. Dy javë. Po. Ça, si ndjehesh në këto dy, dy, tre javë? Kisha disa pikëpyetje, edhe unë në mendjen dhe në kokën time në momentin që u ktheva, po tek Ministria e Financave kam gjetur një staf shumë të përgatitur. Duke qenë që jam dhe pak tip perfeksionist mendova se si do ishte kjo pjesa e kërkesës llogarisë dhe kështu, po jo, kanë qenë shumë akomodues dhe të gjithë më kanë pritur goxha mirë. Dhe stafi me të vërtetë jo për t'ju bërë qejfin, po me vërtet janë shumë të përgatitur edhe shumë profesionistë tek ministria. Ok, tani vim tek pjesa më e thellë pak. Uh, dhe po vazhdoj prap me Erindën. Um, Erinda, si u largove dhe si eci rruga jote në Shtetet e Bashkuara? Po. Në fakt më vjen mirë që ma bëni këtë pyetje se edhe unë 25 vite kam që jam larguar dhe sa herë vi që kthehem më shpesh se një herë në vit në Shqipëri, po sa herë vi dhe shpreh kënaqësinë, kam shprehur kënaqësinë që të kthehem në Shqipëri përfundimisht, më thonë po pse do kthehesh, po nuk më pyesin asnjëherë pse ike ose si ike. Tam tamam kjo është e gjithë historia, si ika. Ika në vitin 2001. Uh, ishte një ikje tipike e gjeneratës atëherë që të gjenin një shtëpi amerikane dhe të çonin në një familje amerikane si exchange student. Mbaj mend që ditët e fundit në Shqipëri ishin pak kaotike sepse familja ishte shumë e gëzuar që mua më kishte dalë viza që të shkoja në Amerikë. Dhe në fakt po më ngjethet mishi tani kur e them si histori sepse mbaj mend fjala e fundit që më ka thënë mami, ka thënë Rinda sa mirë, më në fund t'u plotësua dëshira do shkosh në një vend që do kesh një të ardhme, po të lutem uh, mendo dhe për ne, na merr dhe ne. Dhe tani që e mendoj si e rritur, ka qenë një përgjegjësi shumë e madhe, një peshë e madhe dhe unë sa shkova në Shtetet e Bashkuara, mbaj mend që një misioni im ishte që të merrja dhe ata. Përpos faktit që lëvizja në një vend krejt të ri, me një kulturë komplet e kundërta e kulturës ku unë isha rritur, shumë individualiste dhe jo në komunitet. Ëm um, ditët e para patjetër kaotike, unë për, isha në një familje në San Francisco. Në fakt vitin e parë e kam kaluar në San Francisco dhe mbas vitit të parë, që ishte matura, jam kthyer uh, dhe jam vendosur në Washington DC dhe kam ndenjur aty prej vitit 2002 e më tej. Uh, ikja ka qenë në atë kohë ne nuk ishim as të lidhur, interneti, datat nuk ekzistonin dhe mund të bëja një telefonatë me prindrit. nuk e di, një herë në muaj me këto calling cards që ishin fizike dhe ishte shumë e vështirë dhe që të lidheshe. Ndërkohë unë isha në një familje që uh, kisha fat në fakt, familja ishte e rregullt se në atë kohë dhe nuk shiheshin dhe nuk futeshin në filtër cilat ishin familjet që fëmija shkonte. Uh, dhe nuk e di ça guximi, në fakt kam pas prindërit e mi që e kanë marrë, edhe kjo tregon se si ka qenë Shqipëria atëherë, që të dërgojnë një fëmijë 16 vjeç në një vend që është shumë larg dhe pa mbështetje. Ëm po tani e kuptoj, Shqipëria atëherë ka qenë shumë keq, unë kam 16 vjeç dhe i kam në memorie ngjarjet e atëhershme të të që ne kemi kaluar, plagët e rënda të um, luftës civile që u hapën armët, që ranë firmat piramidale, i kam përjetuar në Vlorë, kam përjetuar uh, shtetin që nuk ekzistonte në Vlorë. Kam përjetuar krimin, kam përjetuar uh, shumë shumë i, i mbaj mend shumë mirë të gjitha. Dhe këto kanë qenë kushtet në të cilat unë jam larguar kur e kam lënë Shqipërinë. Po për ty si ishte ti je me origjinë nga Mitrovica, mos gaboj. Uh, familja ime ka një origjinë të largët nga Kosova. Unë kam jetuar disa vite në Mitrovicë sepse im atë punonte për misionet ndërkombëtare atje, domethënë si ekip ndërkombëtar, po nuk kam origjinë specifike. Ti ke lindur në Mitrovicë? Jo, unë kam lindur në Rrëshen. Mm -hmm. Kam lindur në Rrëshen sepse kështu atëherë siç shkonin njerëzit në vende të ndryshme në kohën e komunizmit. Ë uh, ndërkohë gjyshërit i kam në Tiranë, mamaja më ka lindur në Tiranë. Kam lindur atje, fatkeqësisht s'kam jetuar asnjëherë se pastaj filloi demokracia dhe erdhëm u kthyem në mhm. Tiranë. Ë uh, Domethënë, klasën e parë e kam filluar në shkollën që tani quhet Pjetër Budi, që është rrëzuar dhe po rindërtohet. Pastaj jemi larguar në Evropë. Kam pasur fatin se im atë është një nga ata që është larguar dhe studio. Po, emri i vjetër, po. që kemi nga e njëjta shkollë. Po ç'ne ke Alqi Kondi? Po sepse familja aty, domethënë familja jonë jetonte në Myslym Shyr dhe ende jetojnë aty. Dhe kur u kthyem nga kur, kur u larguan nga Rrësheni, domethënë aty u kthye familja. Pastaj unë kam pasur fatin se im atë që kishte kryer Akademinë e Arteve këtu. Uh, pastaj shkoi të bërë një master në Universitetin e Lozanës. Dhe punoi për shumë vite, restauroi kisha, gjëra, ende ka komuniteti atje që i ka mbledhur vendet ku ka punuar. Uh, pastaj shkova në Itali për studime, shkova në Genova, përfundova studimet juridike, u specializova në taksa dhe tatime, bëra edhe një praktikë atje. Uh, në ndërkohë, isha, domethënë, kisha takuar atë që sot është im shoq, dhe ai kishte një karrierë, ishte në Londër, pastaj është kosovar 100%. Po. Nga Gjakova. Po. Uh, ishte në Londër edhe uh, pastaj punonte për Fondin Monetar, pastaj pati një ofertë që t'i bashkohej uh, qeverisë së Emirateve Arabe. Po ndërkohë ti në Itali. Dhe unë ndërkohë në Itali, po. Uh, por Isha e specializuar në një fushë taksa dhe tatime në shtetin ku nuk duhen taksa dhe tatimet, ku s'ka, pra nuk mund të aplikoja asnjë nga aftësitë e mësuara. Pastaj përmes përmes Leonardos, që është kompania e tretë e mbrojtjes në Evropë. Mos e thuaj këtë në shtetin ku nuk duhen taksa dhe tatime. Ku nuk i duan po, shumë. Po, sepse jo, jo, ku nuk i duan shumë se kanë resurse të tjera që ne nuk i kemi, se shteti do mbulu. Shiko, unë kam studiuar taksa dhe besoj fort politikat fiskale, dhe bashkëshortin e kam fiskalist, kështu që Ë, pastaj përmes Leonardos, ata vendosën të hapin zyrën rajonale për Lindjen e Mesme, ë në ato vite nga 2012-a deri të paktën 2022 Lindja e Mesme ka qenë tregu i parë për shitjet e produkteve të mbrojtjes. Ë shkova në Abu Dhabi, qëndrova me Leonardon 7 vite, detyra ime kryesore ka qenë kryenegociatore për Lindjen e Mesme, për shitjet, për bashkëpunimet e ndryshme, JV e të tjerë. Në të njëjtën kohë që unë isha atje pas 7 vitesh, Emiratet po përpiqeshin të ndërtonin një industri të vetën indigjene, një industri të mbrojtjes dhe të aviacionit. Sepse blenin, blenin dhe kishin nevojë që të bënin diçka në vendin e tyre. Dhe unë jam pjesë e këtij ekipi që më kërkojnë t'u bashkohem dhe t'i ndihmoj në këtë mision të ri, domethënë në formimin e kompanive të mëdha, seksioneve të aerospace të Mubadala, pastaj një pjesë u transferua që sot është grupi Edge, edhe pata aty një detyrë uh, që të udhëheqja të gjithë negociatat edhe kontratat e reja që bëheshin. dhe të trajnoja një grup vendasish që do të merrnin pozitën time pas ikjes. E bëra këtë gjë për rreth 3 vite, dhe kanë qenë vite shumë të mira, sepse po bën diçka nga fillimi, pra ke mundësinë ndonjëherë t'i bësh gjërat ashtu si do. Edhe qe një industrializim i suksesshëm. Pas kësaj kalova në u rekrutova në në Lockheed Martin. Më rekrutoi një admiral me tre yje që ishte për Lockheed Martin në Lindjen e Mesme dhe që në mandatin e Trump 1 ka qenë numri 2 i komandës qendrore në Shtëpinë e Bardhë. Pastaj aty, domethënë, isha marrë gjithmonë me shitjen e sistemeve të mbrojtjes, rreth mbuloja rreth 25 shtete në Lindjen e Mesme, shtete nga të bukurat, siç janë gjiri, edhe shtete të vështira të Lindjes Mesme, shtete ku ka pasur edhe luftra, ka ende luftra. Në Lockheed Martin u promovova në vitin e parë, sepse qe fati im që se amerikanët janë gjithmonë me targete financiare, i dyfishova targetet dhe u promovova si ekzekutive për të gjithë Lindjen e Mesme për 25 shtete. Kjo qe një eksperiencë shumë e rëndësishme, tmerrësisht dinamike. Domethënë një eksperiencë ku ti jeton me valixhe në dorë, jeta jote është një valixhe, ti je gjithmonë në udhëtim, nuk je asnjëherë në shtëpinë tënde. Dhe pikërisht në këtë eksperiencë në 2020 në dhjetor të 22-s, ndërsa isha në DC, se pjesë të madhe të kohës kur bën shitje të produkteve të tilla bëhen përmes shtetit, pra kërkon pjesë të harxhosh kohë të madhe me administratën, me Pentagonin, me kongresmen që do t'i bindësh për ta provuar për të ndihmë. Dhe një ditë vrapoja shkallëve të një objekti qeveritar dhe isha pothuajse 3-4 ditë para lindjes. Edhe uh, në atë kohë po ndiqja një fushatë për një nga shtetet e Lindjes së Mesme që kërkonte një skuadron F-16-ash, por nuk i kishte mjetet financiare, pra ishte si dyfish edhe do të kërkoje ndihmë që Amerika ta provonte rreth 1 miliard, edhe në njëjtën kohë do të siguroheshe që klienti po merr atë që kërkon. E, në këto shkallë kështu, mes një grupi hasem me uh, General Petraeus. Edhe më afrohet dhe më thotë, dhe s'e kisha takuar më parë. Dhe më thotë, ti që vrapon kështu, andej, andej, domethënë, po, gati po lind këtu. Edhe më thotë, po ti s'më dukesh mua, se unë atë kohë po për një nga këto shtete, dhe ti nuk më dukesh mua nga ky shtet, nuk po përmend shtetin tani. Dhe i them, po jo, them, general, unë nuk jam nga ky shtet, them, unë jam nga Shqipëria. Dhe ai më shikon dhe më kthehet dhe më thotë turp. Turp, turp, turp. Edhe unë mbetem pak si, e, dhe i them, pse, general, çfarë, çfarë turpi kam bërë unë? Thotë, jo, thotë, nuk ke bërë ti turp, po ti je në këtë fushë, ku ti duhet të kthehesh në vendin tënd, dhe të bësh një gjë për vendin tënd, se gjithë kjo fusha e mbrojtjes është lobim, është njohje, është kontakte, pra tha, më dëgjo mua, tha, që vajza jote mos të endet kështu si ti, kthehu në vendin tënd. Edhe kështu ta nguli goshtën. Rrodhën gjërat. Po. Florian, po historia jote si është në aspektin e e ikjes dhe pastaj të ngritjes deri në pikën ku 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 arrite që nuk ishte pak në atë në atë vend që është një lloj xhungle jo e lehtë. Ashtu është. Unë jam larguar 17 vjeç nga Shqipëria në 98-ën. Të bile jam larguar me avionin e fundit të Swissair para se të mbyllej Rinasi. Më thanë, që me shumë fat, merr avionin dhe largohu. Se më kishte, edhe unë kisha fituar një bursë të plotë për, për kolegjet e Botës së Bashkuar në Vancouver, Kanada. Kam pas qenë student shumë i dalluar te Sami Frashëri përpara, për dy vite te Samiu. Dhe mbaj mend jam larguar, ka qenë një, mund ta them domethënë një mjegullnajë e vërtetë. Sepse kam ndërruar katër avion për të arritur deri në Victoria, në British Columbia. Po dhe atje kam gjetur një mjedis shumë shumë të mirë, shumë mikpritës, sepse ai kolegj është një lloj eksperimenti shoqëror, domethënë, ide, pak idealist. Vijnë 200 studentë nga gjithë bota, ekselent, nga 80 kombësi të ndryshme, diçka e tillë. Pas pas dy vjetësh atje kam shkuar, kam vazhduar studimin për ekonomik dhe matematikë në Simon Fraser University në Vancouver dhe atje kam qenë në bursë të plotë. Mbarova studimet atje dhe isha në pak në dyshim me thënë drejtën sepse unë jam dhe pak poet nga natyra dhe kisha një profesor atje që është member of Royal Canadian Society dhe më tha vazhdo për letërsi tha pse pse do të vazhdo për matematikë. Thash mua më pëlqen jeta boheme, po me thënë të drejtën nuk jam dhe aq bohem sa domethënë të mbaroj bohem. Kështu që diku do do e marr kthesën. Edhe u largova pastaj mora do u pranova për doktoraturën në NYU për ekonomi. Aty mbarova domethënë mbarova shumë mirë, i specializuar për makroekonomi dhe ekonomi financiare. Kam pasur nderin të kem mentor njerëz si Tom Sargent, që është fitues çmimit Nobel në ekonomi, mm. Mark Gertler, që është këshilltar special, ka pasur këshilltar special i Ben Bernanke, ish guvernatori, ish chairman of Fed, e të tjerë të tjerë. Kam dhënë mësim si profesor i jashtëm në NYU për një kohë të caktuar. Në New York takova dhe një një grua fantastike që më vonë u bashkëshortja ime, Elizabeth Newbo. Patëm fëmijën e parë, Amelian, që tash është 6 vjeç. Dhe ishte koha domethënë për t'u larguar dhe më erdhi një ofertë pune për Los Angeles për për çmimet e transfertës, si konsulent për çmimet e transfertës, taksimin ndërkombëtar në Andersen Tax. Dhe nisa punë atje, punova shumë vjet. Si thuash, në një mënyrë ose një tjetër, kupton shumë marifete të konsulencës. Po vjen një moment që thua I want to see the other side of the equation. Do shikoj si është, domethënë, çfarë roli ka me qenë shërbyes i shtetit. Se gjatë asaj kohe kisha marrë qytetarinë amerikane. Dhe doli një oportunitet, domethënë, në një takim me IRS dhe ata më dhanë një intervistë pune dhe më morën si senior economist në nivel të lartë. Agjencinë e taksave. Me agjencinë e taksave, po. Internal Revenue Service, që është pjesë e departamentit të thesarit amerikan. Atje pastaj punova për një vit, kisha në ngarkesë çështje shumë komplekse taksative, se kishte të bësh me shifra shumë të mëdha, domethënë që kanë lidhje me dëmshpërblimin me dëmin taksativ kundër shtetit kundër shtetit amerikan. Këto çështje shkojnë para gjyqit taksativ amerikan. Dhe ata i kanë të tmerrshme ato? I kanë të tmerrshme patjetër, domethënë edhe kalon për shumë filtra dhe më duhej të rakordoja raportimet e ekspertëve të jashtëm që i merreshim nga MIT-a, Harvardi etj etj. Por i lash këto çështje pezull sepse detyra më thirri në Shqipëri. Është një ndjenjë, domethënë, unë jam pak idealist nga natyra. Si do, si çfarë ishte ajo gjëja që triggeri atë? The trigger. The trigger, do ta them sinqerisht, është është fakti që Shqipëria është në një moment shumë delikat, po kemi një mundësi të artë për t'u futur në BE dhe dua të jap kontributin tim. Kjo është e trigger. Dhe arsyeja e vetme pse jam këtu është sepse qeveria që ju drejtoni më dha një mundësi dhe unë kam besim të plotë, domethënë, që me vizionin që kemi, që ka qeveria juaj, vetëm me vizionin tuaj dhe me leadershipin e qeverisë, domethënë, ne mund të futemi në BE. Dhe prandaj jam këtu. Andi, ti mm. tentove të hysh nga rruga nga platforma, nga rruga e politikës. Po. Edhe ndoshta kjo është interesante edhe për të shpjeguar, po më parë duke duke bërë një sqarim se ndërkohë thash vetëm që Erinda është nga Vlora. Edhe unë jam me origjinë nga Vlora nga im atë. Ndërkohë që ti je nga Lezha, mos gabohem, ke lindur në Lezhë. Nëna nga Lezha, kam lindur në Lezhë, nëna është nga Lezha, baba nga Berati. Ah, je kombinacion. Unë jam kështu gjithë shqiptare. Nga gjitha. Po, dhe ndërkohë ti je me origjinë nga Vlora, po në po, lindur në Fier. Lindur rritur në Fier, moshën 17 vjeçar. Je nga kryeqyteti i socialistëve, siç i thonë. Po, nga qyteti i ëndrrave dhe qarku i ëndrrave, kështu i themi. Unë jam larguar në moshën 17 vjeçare. Ëm kam vazhduar një pjesë të gjimnazit në Londër. Isha student ekselent në atë kohë edhe ishte kjo dëshira dhe ëndrra gjithmonë për të vazhduar studimet në Britani. Kisha një nuk e di, isha shumë i apasionuar pas sistemit të edukimit në Britani, gjithë mënyrës se si bëhet edukimi aty, po gjithmonë me përqasjen për t'u përfshirë në politikë. Pasi përfundova gjimnazin, vazhdova universitetin në Lond në Bristol dhe masterin në Londër për shkenca politike dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Ky ka qenë fokusi kryesor. Kam bërë dhe lëndë shtesë në fushën ekonomike dhe kështu pastaj u transferova në në karrierë në shërbimet profesionale dhe bankare. Kam rreth 12 vite që punoj në fushën e shërbimeve financiare atje dhe së fundmi edhe në audit për rreth 7 vite. Përpara se të nisja punën në ministri isha menaxhere auditimi tek Citibank. Në Londër, Departamenti i Thesareve dhe Kapitaleve. Kështu që kur doli mundësia këtu, domethënë ishte edhe ideja drejtori i përgjithshëm më bëri pyetjen pse po largohesh sepse s'kisha shumë që isha ngritur dhe në detyrë. A ka të bëjë me diçka financiare që mund të të paguaj më shumë? I thash, nuk ka shpërblim financiar në botë që më bën të ndryshoj mendjen. Më dua të kthehem dhe të jap kontributin tim. Kështu që është pjesërisht patjetër idealizëm, patriotizëm, por gjithashtu edhe privilegj dhe nder që të përfshihem dhe unë në grupin fantastik që kemi krijuar dhe të ndihmoj në afrimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian së shpejti. Rinda ti uh, vazhdove studimet administrim biznesi, mos gaboj. Po, po, po sakt. Unë uh, iu futa botës së biznesit, duke qenë në Washington DC, isha rrethuar nga politikanë, nga ligjvënës, Po, në fakt bota e biznesit më interesonte, ishte shumë atraktive dhe kisha një kuriozitet të pamatshëm atëherë. Ëm uh, kur më pyesin njerëzit çfarë profesioni ke, u them vi pak nga e ardhmja, sepse jemi gjithmonë duke uh, bërë praktika të reja, duke uh, ndihmuar njerëzit në mënyra jo sistematike që ne mund t'i kemi programe në mendjen tonë. Uh, tani punoj për Uber Technologies, kam punuar gjithmonë në Big Tech. Jam eksperte e kontratave publiko-private dhe gjithmonë kam prezantuar pjesën private, jo publike. Klientët kanë qenë gjithmonë qeveritë. Qeveria federale, qeveria vendore, uh, njerëzit që unë ndihmoj tani janë të moshuarit, uh, qytetarë me aftësi të kufizuara dhe studentët në transport. Makinat fluturuese nuk i kemi shpikur akoma, po jemi tek makinat pa shofer. Dhe nuk e di nëse mund ta imagjinoni dot, një student që dhe punon, bën një master, del nga puna, do të shkojë në shkollë, në leksion, hipën një taksie pa shofer dhe në të njëjtën kohë që është në taksi porosit darkën për familjen që t'i dërgohet dhe në të njëjtën kohë aplikacioni i thotë tarifa juaj u ul sepse keni edhe një student tjetër që do t'i bashkohet kësaj këtij udhëtimi që të shkoni të njëjtën leksion bashk. Vjen një student tjetër dhe i çon në leksion po atë ditë. Kjo kjo ardhme është këtu, në fakt për ne, dhe unë e jetoj këtë, e kam jetuar deri dy ditë më parë se të kthehesha në Shqipëri, në fakt. Është vërtet domethënë prekëse kjo e gjitha edhe unë prandaj doja që edhe t'ju bëja bashkë dhe ta ndaja këtë edhe me njerëzit sepse ajo që tha Blerina është dhe patjetër edhe ju e keni dëgjuar pafund. Është një një refren i përsëritur në pafundësi që administrata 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 hajdutët hajdutët gjithë hajdut gjithë hajdut. Ndërkohë që pa diskutim që administrata ka hijet e veta, nuk diskutohet se nuk do ishte do ishte komplet e e pandershme që ne ta fshinim këtë, por uh, unë vetë personalisht uh, kam pasur uh, më shumë stres nga hijet e administratës se sa kam pasur uh, mjaftueshëm motivim për t'i dalë për zot. Por kjo më është përmbysur komplet kur kemi bërë procesin screening. Edhe të gjithë bashkëpunëtorët e dinë shumë mirë, e dinë ata që merren me procesin e integrimit, e dinë ata që kanë qenë pjesë e bisedave për përparimin në rrugën e BE-s, që thosha e kam ndarë dhe me ta, po me vete e kam pas vazhdimisht si gozhdë që ç'a do ndodhi në orën e të vërtetës. Dhe ora e të vërtetës për mua ishte momenti kur uh, negociatat do fillonin me uh, screening, domethënë me gjithë diagnozën e shtetit shqiptar, ku faktikisht janë 1000 vetë nga ana andej dhe 1000 vetë nga ana këtej, që ulen përballë njëri-tjetrit me 36 grupe, në mos janë më shumë, po të paktën po flas për grupet ë që unë vetë kam kontaktuar, kam parë, kam dhe që i hyn deri në qelizë shtetit shqiptar. Dhe aty ka shumë rëndësi çfarë si performon ti edhe si luan ti pjesën tënde. Dhe kur filloi filloi procesi, kam qenë shumë në tension, sepse thosha, bo, gjithë kjo luftë, gjithë këto përpjekje për të bindur dynjanë që prit se ne nuk jemi ata. Imagjino tani sikur të filloj të fusi ujë varka Edhe të fillojnë ato varjet e turinjve në fillim, pastaj të fillojnë pëshpërimat, pastaj të bëhen shurdhuse që ore këta nuk janë gati, këta nuk kanë lidhje. Dhe kur papritur filloi, filloi një tjetër këngë. Se më thoshin mua këta të mitë këtu, tanët domethënë, që po ecim mirë, po ecim mirë, po thosha, psh, nuk. Kur filloi një muzikë, Kryeministri i Holandës. Edi, po dëgjoj fjalë shumë të mira për ekipin shqiptar. Mbresat në Bruksel janë shumë të forta. Kryeministri i Danimarkës. Edi, ça ndodh me, me, me administratën tuaj se kam parë këto raportet e Ministrisë Jashtme për pjesën e proceseve të vendeve që duan të hyjnë dhe jeni on the top. Ah, po kë. Pastaj Kryeministri i Spanjës. Pastaj kur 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 procesi hyri më thellë, aty pastaj ata filluan ta thonin qartësisht ata që është një surprizë. Shqipëria është një surprizë, administrata është shumë e përgatitur, njerëzit shumë të serioz, kry, ata negociatorët on the point, një vend perëndimor, domethënë kjo gjëja Më më ka dhënë shumë shumë krenari. Meqë ra fjala tek negociatat, unë jam negociator te kapitulli 32. Po i ri tani. Po, po është një nga kapitujt që hapet më shpejt po mbyllet në fund edhe kemi diku te katër drejtori të Ministrisë së Financave, kemi gjithashtu KLSH-në dhe Bankën e Shqipërisë përfshirë në gjithë këtë proces. Dhe me them me përgjegjësi të plotë që tek ai kapitull që unë jam negociator kemi kemi ecur goxha mirë. Unë tani erdha, domethënë ishin siç ju thashë këto pikëpyetje që ku jemi, si po ecim, me vërtet është bërë një punë shumë e mirë. Kemi normalisht kemi gjëra ende për të arritur dhe kështu, por që si kapitull ka ecur. Kjo është. Unë të shtoj diçka, uh, unë është dita e dytë dhe jo vetëm që s'jemi ata, po prandaj jam kthyer, sepse janë këto histori që duhen thënë. Janë këto histori që duhen bërë faktor. Uh, dhe kjo është pikërisht arsyeja pse unë jam kthyer këtu. Nuk kam pasur një moment katarsis apo një një pikë në jetë që më ka thënë, ok, Erinda, kjo është dita që ti ke marrë vendimin. Kanë qenë pikërisht këto histori të vogla që dëgjoj tek tuk, i përjetoj kur jam këtu dhe këto duhen hulumtuar dhe thënë. Gjëja që më bëri mua përshtypje, Erinda ishte tek deputeti që duam, bëri gjithë ato proceset. Edhe në fund nuk nuk e pa veten në atë listën. Edhe më bëri shumë përshtypje, më shkroi mesazh. Përtej faktit që shpresoja të isha, nuk jam dhe nuk jam. Ajo që mua më intereson më shumë është që të kuptoj se ça do të bëj unë që të përmirësohem, sepse unë e kam ndarë mendjen që unë dua të kthehem në Shqipëri. Dhe ishte për mua një një sinjal i rëndësishëm, sepse unë mendoj që një nga pikat e dobëta që kemi ne si si milet është që ne e kemi shumë të vështirë t'i vëmë emrin uh, gjërave kur gjërat nuk na pëlqejnë. Nuk na vijnë për shtat, më saktë. Kemi shumë vështirë t'i vëmë emrin. Gjithmonë do gjejmë emra të tjerë. Uh, dhe në përpjekjen për të gjetur emra të tjerë, Patjetër që kur vjen fjala për diçka që ne e kemi pritur dhe nuk na ka ndodhur, patjetër që është dikush që na ka ngrënë hakun. Në mos janë disa, në mos është i gjithë shteti, në mos qoftë e gjithë bota. Dhe uh, ai, ajo, ai kuantumi uh, i, i, i instinktit ose ai instinkti i i shkuarjes përpara, i njeriut që e ka vendosur që të shkojë përpara. Është pikërisht kur. Pavarësisht se rrëzohet ose se nuk i përmbush një pritshmëri, nuk i, nuk i gjen një emër tjetër, po thot, ok, let's move on, unë do vazhdoj përpara. Edhe me sa e kam dëgjuar dhe historinë tënde është e ngjashme pak a shumë. Po. Në fakt unë kam kaluar disa intervista dhe të fundit e pata me ministrin e Financave, të cilin dua ta falenderoj për besimin. Dhe kjo që thoni ju, e kisha ndarë në mendjen që në një mënyrë apo në një tjetër doja të përfshihesha. Dhe kur dhe më erdhi mundësia që të kisha edhe këtë intervistë, mendova të bëja më të mirë dhe ja ku jam sot. Dhe përveç kësaj se nuk e përmenda, Jo se, në, jo se, por normalisht, domethënë normalisht për një shqiptar tipik që ë punon në Citibank, donte të bëhej deputet. Nuk u bë. Tani ti thuaj, pardon, mund të gje, si reagoj? Do, imediatja do ishte, unë nga Citibanku, i them këtyre që ja ku më keni, dhe këta më thonë mua, që s'qenkam unë për deputeti Myzeqes, po në djallë të vej i pata disa mesazhe të tilla. Myzeqeja me gjithë partinë. I pata disa mesazhe të tilla si s'të zgjodhën, si s'të ashtu. Shumë jo, ata mirë. Në fakt reagimi im është publik se kam dhe e kam postuar në jo, Instagram dhe ka qenë jo, vetëm falënderim për ata mirë, ata i mirë kuptoj, i mirë po. kuptoj unë atë pjesën e se sepse edhe tendenca është po është për të thënë që që ore shiko ç'a bëjnë këta tani. Ky i vjen nga Citibanku, këta i thonë si e për deputet. Ndërkohë që në parlament ka njerëz që s'dinë të flasin, për shembull. Por reagimi, reagimet e një pjese kanë qenë kanë qenë mbresëlënëse. Që ok, ne do vazhdojmë. Një pjesë tjetër ka ka pas dhe nga ata që më kanë shkruar mua për shembull. Që edhe një herë që unë mendova që ju dha shansi meritokracisë, mbas kaq shumë vitesh, kjo ishte një gjë që S'ke ça i bën. Dhe dhe në fund fare un për atë jam i sigurt që ai s'është për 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 luftrat për luftrat me me baltë. Ti edhe mundet ta përballosh. Po nuk është e thënë që që një zgjedhje e tillë është objektive 100%. Mund të sa një bile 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 kanë failur universitetet më të mëdha në kur kanë ngelur ose kanë përzënë njerëz që pastaj kanë dalë gjeni apo jo. S'është e thënë kjo, kjo është subjektive. Njeriu nga çdo proces mëson edhe të paktën e kam diçka që duhet të jesh mirënjohës gjithsesi dhe për procesin dhe për rrugën. Jo gjithmonë ja del të jesh i suksesshëm, po ka gjithmonë një herë të dytë, të tretë. Duhet të provosh. Nëse je i bindur t'i shkosh diçka deri në fund, nuk duhet të heqësh dorë. Kjo është ajo që mendoj unë. Unë besoj, unë besoj në gjë tjetër në fakt. Se çështja e puna e mirënjohjes është çik është e diskutueshme, unë kam ca idera të tjera për mirënjohjen kur vjen puna tek fusha e betejës, po unë besoj që shprehja jo çdo gjë e keqe vjen për keq. Po. Është një mënyrë popullore për të thënë që ne nuk jemi në gjendje ta, ta kuptojmë menjëherë se ajo gjëja që na ndodh dhe që ne menjëherë e quajmë një gjë të papërshtatshme, të pakënaqshme, të keqe, është vërtet e tillë për ne. Edhe një nga shembujt më spektakolar të, të kësaj është historia e Steve Jobsit dhe është fjalimi i tij i famshëm kur kur ai kur ai tregon se si të gjitha momentet kur atë ditë që gjëja ka ndodhur dukeshin sikur ishin rrënim, në fakt çuan aty ku ai vajti. Po mos kishte ndodhur kjo, unë s'do bëja këtë. Po mos kisha bërë këtë, unë s'do dilja këtu. Dola këtu, më ndodhi kjo, po po mos kishte ndodhur kjo, unë nuk do mendoja këtë dhe po mos mendoja këtë, unë nuk do shkoja më tutje. Për pjesën e Steve Jobsit, në fakt në Big Tech ne kështu operojmë. Kemi sinjale që diçka mund të lindi dhe nuk e dim çfarë ndërtojmë. Nisemi të ndërtojmë një avion, po mund të na dali anije. Po ne luftojmë pikërisht siç tha Blerina për rezultatet. Do thënë, re, luftojmë për rezultatet dhe rezultatet na çojnë at, aty ku do ndërtojmë. Po pikërisht këto këto gjëra që nuk uh, kanë përfundimi siç ne i prisnim, është status quo gjithmonë në teknologji. Në qoftë se mund të ndërhyj për diçka. Matematika duhet, matematika duhet të ketë. Jo, do kaloj në astrofizikë në fakt. E mirë, dakord, po domethënë duhet të kesh ti përgjigje për këto. Shiko, ne domethënë normalisht koha ndryshon në një planet, po planeti ka një trajektore të caktuar, në një konstelacion të caktuar etj etj. Për shembull, hëna gjysmën e saj nuk e tregon kurrë. Sa do të mundohemi ne ta shikojmë nga toka, për shembull. Ku dua të dal me këtë është që disa gjëra kanë shtratin e vet kohor që realizohen me kalimin e kohës. Dhe të tjera mund mund të bësh shumë forecast, mund të bësh shumë pritshmëri, domethënë parashikime, mm -hmm. parashikime, mm -hmm. modelime financiare, modelime ku ta di unë domethënë, por disa gjëra nuk lëvizin se janë të shkruara. Dhe këtu do të dal, domethënë, edhe është po ja them troç, mua më bëri shumë përshtypje një dëgjova fjalimin tuaj të shtunën. Ju thatë një shprehje të një profeti hebre, Izaja 52:7. Për personin që sjell lajm të mirë. Ishte për mua domethënë ishte diçka më pëlqeu shumë kur e dëgjova domethënë. Dhe thjesht Kur dëgjoj diçka të tillë them në Shqipëri ka vizion të caktuar për të ecur përpara dhe për të lëvruar domethënë në atë drejtim që kërkon koha. Tani për te tani ok, tani rreziku juaj tani i madh që po rreziku në të cilin tani keni hyrë në këtë fazë të po. këtij kësaj bisede, shumë i madh. Në raport me ata që që na ndjekin është që të dukeni sikur jeni ca UFO që Ju duket sikur keni ardhur në një oaz shumë të bukur me njerëz shumë. Tani hëna ka dy anë. Tani unë dua që në këtë pjesë fundit t'ju kërkoj të flisni për anën tjetër të hënës. Domethënë për për domethënë cilat janë gjërat ose mbi çfarë mbi çfarë terreni ku ju qartësisht jam i bindur shikoni problematikë, shikoni mungesë mungesë për përsosmërie, është fjalë e madhe, po shikoni gjëra që duhen bërë më mirë etj etj. Domethënë, nëse do flisni për këtë pjesë, për shembull po e filloj me ty. Ne jemi në një fazë që kemi vendosur të uh, ringrem industrinë e mbrojtjes dhe po bëjmë hapa të rëndësishëm. Tani duhet të pranojmë që jemi njëkohësisht uh, në një nivel aty ku mund të kenë qenë ata ku ke qenë ti më parë dhe me për cilët ke punuar ti shumë vite më parë. Si e shikon perspektivën e, e, e kësaj e ngritjes së industrisë? Ti mendon, domethënë, ë cilat janë ato pengesat që shikon edhe Si e shikon nëse do nëse do të bëhej pyetja Shqipëria 2030, çfarë do jetë për industrinë e mbrojtjes? Uh, shumë e rëndësishme që Shqipëria e ka kuptuar që duhet bëjë një industri mbrojtjes, se ka shumë rëndësi kjo. A jemi afër apo jemi larg? Në këtë moment, dhe këtë po flas në këndin tim si profesioniste, mendoj që ende duhet të kuptojmë ku i kemi limitet, sepse ndonjëherë asgjë nuk të limiton më shumë se sa pa i ditur limitet e tua. Kur nuk i di limitet, nuk kupton. Unë mendoj që si, dhe tani po flas si, si organizatë, mendoj që duhet të jemi më bashkëpunues në sensin uh, flow informacionit, edhe t'i ndajmë qëllimet, sepse nuk mund të kesh 10 prioritete në të njëjtën kohë. Pra, nuk mund ta industrializosh Shqipërinë sot në të gjitha qytetet e mundshme. Absolutisht. Uh, unë e kam qasjen shumë shpesh bëj gjëra dhe flas me njerëz të ministrisë dhe i them kemi qëllimin 1, 2, 3. Përhapja shumë e madhe është ngatërresë dhe mungesë fokusi. Ne gjithmonë them fokusoni në gjë. Industrializimi fillon me gjëra të vogla. Sot industria e mbrojtjes është e varur nga të gjitha shtetet, është shumë komplekse. Sot ke F-35-ën që rreth 60% e tij bëhet jashtë Amerikës. Po kodin e kanë ata. Pra, po. Nuk e ngre dot. Po, pra, pra, ne duhet jemi më mendje hapur ndaj ideve që marrim. Tani Shqipëria është në një pozitë të mirë, sepse është të thuash vendi i fundit në Evropë që është kaq i hapur të mirëpresi të tjerët. Edhe është vend i NATO-s. Siguria është në vëmendje të madhe. Nuk besoj që në të paktën në vitet që kam jetuar unë ka pasur ndonjë moment më kritik, më të turbullt. Dhe do t'ju tregoj tani një shembull para, domethënë javën që shkoi isha në Bruksel dhe marr ekipin e Ministrisë Mbrojtjes dhe i them do bëhet konferenca e armatimit në në Bruksel, në NATO. Dhe ekipi më thotë, po ne nuk shkojmë thotë në këto se s'kemi industri ne, nuk bëjmë, çfarë do bëjmë ne te kjo konferencë? Thashë, jo, jo. Do të shkojmë në konferencë dhe do të flasim, sepse nuk ka sens që ne të jetë emri jonë në tavolinë edhe shteti jonë nuk shkon në këtë. Edhe vin stafi dhe ca më thonë, po jo thotë se kjo është nivel drejtori lartë, s'është nivel zëvendësministër, nuk ka fare rëndësi për mua. Unë dua të shkoj në konferencë. Edhe shkoj në konferencë, marrim pjesë dhe për herë të parë angazhohemi, flasim, po bëjmë këtë, po bëjmë atë, që debat konstruktiv, Britania e Madhe, që thoshte ne ju këshillojmë të bëni edhe këtë, edhe këtë. Edhe mbas kësaj shkojnë njerëz në zyrën e NATO, zyrën shqiptare të përfaqësisë në NATO dhe i thonë Po thotë ajo vajza thotë ajo shqiptare apo është e huaj, e naturalizuar, foli, i dinte këto të industrisë, produkte specifike të tjerë. Edhe po flisja me ambasadorin Gjoni dhe i thash, ambasador, thash, ndoshta duket si kompliment, po thash në fakt është kritik. Se i bie që pse u çuditën këta se Shqipëria paska në plan, ka shtete shumë të vogla në NATO aty që gjithashtu janë po aq të vogla sa neve në rajone të tjerë dhe nuk çuditet njeri kur flasim. Edhe kjo që për mua personalisht që një jep një shembull të tjerëve që nuk po ëndërron ti se po bën kështu, se nuk më ka munguar mua platforma të flas për këto gjëra. Po do ta bësh në flamurin e vendit tënd që të qartësosh se dhe neve nuk jemi larg botës, i kemi kuptuar dhe neve ç'duhet, si po e bëjmë, si po përpiqemi. Edhe uh, këtu jemi, mendoj shiko, jemi në rrugë të duhur, kemi shumë kohë. Në qoftë se do t'ju jepja një afat kohor, do të thoja Shqipëria 32 do të ishte gati për eksport. Në ato gjëra që mund t'i bëjmë neve mirë. Jo, po dakord, në rregull. Domethënë, ë kur them Shqipëria 2030, duke qenë se 2030 është bërë refreni, po unë besoj që që e para, edhe kemi diskutuar këtë gjë, ne kemi avantazhin e madh se të nisesh nga mbrapa, por ama të jesh i vetëdijshëm se ku do të shkosh është avantazh, sepse ndërkohë nuk ke ngarkesa të mëparshme në sensin që nuk je i kondicionuar nga një stok gjërash që ti i ke aty. Ne kemi avantazhin që nisemi nga mbrapa dhe mund ta bëjmë çdo gjë të nivelit më të lartë që është sot. Jo të rrimë, të riparojmë kjo, ajo etj etj, se ka vende të tjera, s'po përmendim, në rajon që kanë industri mbrojtje shumë të zhvilluar krahasimisht me ne që e kemi e zhdukëm atëherë, por që një pjesë madhe e kanë të vjetër. Ndërkohë që ne me të gjitha kontaktet që po bëjmë, me të gjitha marrëveshjet që po përgatisim, me të gjitha partneritetet që po ndërtojmë, edhe për shkak të politikës që kemi zhvilluar, edhe për shkak të miqësive që kemi në anë të ndryshme që me njëra tjetrën mund mos jenë shumë miq, kemi po bëjmë diçka besoj shumë pozitive. Diversiteti është shumë i rëndësishëm pra, këtu. Shqipëria duhet të jetë miq me të gjithë. Unë nuk mendoj që kemi luksin të ndajmë po, pra, të po. bëjmë. Se për shembull, të pash disa reagime për vizitën time në Izrael, për nderimin që ai nderim ishte për shqiptarët edhe ishte për popullin shqiptar, sepse nëse populli shqiptar nuk do kishte bërë atë që ka bërë në luftën e dytë botërore, nuk do vinte pavarësisht se ç'punë kemi bërë ne, ë nuk do vinte mundësia që të merrnim atë nderim aq të madh. Ë dhe reagimet ishin a thua se ne jemi në një shtet. Ne detyrat tona i kemi bërë shumë qartë. Edhe kur ka ardhur puna tek Këshilli tek Këshilli i Sigurimit dhe më pas kur ka ardhur puna tek Kombet e Bashkuara në tërësi, ne kemi mbajtur gjithmonë qëndrime që kanë qenë qëndrime që nuk kanë qenë në të njëjtën linjë me qëndrimet e Izraelit. Kanë qenë në të njëjtën linjë me gjithë qëndrimet e BE-së e tjerë e tjerë. Ne kemi përsëritur që duam dy shtetet, gjë që nuk është një qëndrim në të njëjtën linjë, por ama partneriteti ynë me Izraelin sot. është strategjik më shumë se çdo herë tjetër për sigurinë edhe për gjithçka ne mund të përfitojmë prej tyre pikërisht në ngritjen e industrisë mbrojtjes sepse po ka një po, po ka një fushë që ata janë the number one dhe pastaj ka ca vende bosh dhe vijnë të tjerët, është kjo. Kështu që jam shumë dakord. Po për ty çfarë çfarë se u bë shumë e gjatë. Jo, desha unë deri tash kam qenë brutalisht, ndoshta shpirtëror dhe, dhe teorik, në anë teorike, po desha, desha të tregoj edhe një anë tjetër, dhe dua të jem brutalisht praktik. Dhe jam negociator i kapitullit 16 dhe kapitullit 29, që janë tatimet dhe doganat. Dhe për brenda 2027-ës shpresojmë të mbyllim negociime teknike në lidhje me këto dy kapituj dhe me të tjerave. Dhe unë të them që nga ana teknike ne po përpiqem të sjell domethënë një risi në bashkëpunim me Ministrinë e Financave në rritjen e bazës tatimore shqiptare. Dhe kjo ka lidhje me shtyllën e parë të dytë të BEPS-it. Është një iniciativë nga G20-a dhe OECD-ja për të krijuar dhe për të riqarkulluar të ardhurat tatimore, sidomos të korporatave të fuqishme botërore, nëpër vende që kanë juridiksione që kanë kapacitet të limituara si Shqipëria. Dhe kjo, pavarësisht atë që ne kemi në terren, ne mund të sjellë një një, një të ardhme shtesë, domethënë mjaft konsiderueshme nëse e lozim terrenin dhe ne si duhet, dhe sjellim ekspertizën e duhur. Në fakt unë duhet prek një aspekt tjetër, me që pyetët. Um, kur kam bërë videon te platforma, e kam mbyllur në fund me një shprehje të Konicës që thot ndryshimet e mëdha politike kanë gjithmonë për bazë elitën intelektuale brenda vendit dhe diasporën. Dhe çfarë duhet të them me këtë është që besoj që duhet e para një herë elitën intelektuale që kemi këtu të mundohemi se vërtet si siç ju thashë Ministria e Financave vërtet janë goxha profesionistë, të mundohemi t'i mbajmë dhe gjithashtu diasporën të të vazhdojmë shpresoj që shembulli jon sot të ndikojë sado pak dhe të të të, të mundohemi ti ti të sjellim dhe akoma më shumë prurje, domethënë trurin nga diaspora këtu. Në diskutime që kam me miq, një gjë që ju them të paktën është kjo, edhe nëse nuk e mendoni për arsye të ndryshme veten tuaj në Shqipëri, të paktën tani që është momenti i anëtarësimit në Bashkimin Evropian, të paktën hajdeni dhe jepni kontributin tani deri në 2030. Në momentin që pastaj jemi anëtar të Bashkimit Evropian, ok, secili mund të marrë edhe të ketë rrugën e vet. Se pikërisht kjo ishte edhe një nga ato arsyet kryesore që edhe unë vendosa tani. Pikëpyetja më e madhe që kisha ishte a është vërtet që mund të arrijmë 2030-ën? Dhe çdo ditë filloj ta besoj më shumë për faktin sepse shikoj dhe planet që kemi, domethënë me kryenegociatoren janë goxha të qarta dhe planet. Në 2027-ën duhet mbyllur negociatat, 2028-ën duhet të firmosim traktatin, 2029-ën të ratifikohet dhe 2030-ën të jemi anëtar. Domethënë ka një plan veprimi, nuk po, është se po, është wishful thinking. Është dakordësuar me ta. Po. Do të kështu që kjo rrit dhe besimin dhe kjo është ndoshta ajo që ju them dhe miqve të mi se më pyesin, ha, është e vërtetë kjo gjë apo jo? Kjo është ideja. Erinda, ti do ta mbyllësh tash. Ti e nise, ti do ta bësh. Dakord, dakord, po e mbyll. Uh, Shqipëria e 2030-ës për mua është një Shqipëri që ka përkrahur teknologjinë e avancuar. E ka përkrahur por me aleat. Aleat janë ligjvënësit dhe do të kemi ligje duke përqafuar teknologjitë e avancuara, si inteligjenca artificiale dhe shumë uh, robotika tjera, automation që ne i quajmë. Uh, them se njerëzit dhe ne kemi, sidomos në Shqipëri kemi një avantazh të madh sepse jemi një komb i vogël në numër dhe implementojnë gjërat shumë shpejt. Por do të ecim bashkë me ligjvënësit. Kjo është shumë e rëndësishme që të mbahet integriteti i njeriut përkundrejt inteligjencës artificiale. Që do të them me këtë është se um, në fakt robotika dhe like automation që ne i themi që do do na komplementoj inteligjenca artificiale është e dizenjuar që të jetë eficiente. Njeriu nuk është dizenjuar të jetë eficient. Ne duhet të aplikohemi tek shkenca që nuk është eficiente. Bëjmë um, metoda të ndryshme nuk na dalin siç duhet, me artin, duhet merremi me artin, duhet merremi me eksplorimin si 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 njerëz, si shqiptar në 2030-ën. Domethënë duhet të kemi përkrahur teknologjinë e avancuar që të na çojë që të kemi liri të bëjmë gjëra që janë kreative, sepse njeriu kështu është dizenjuar, të jetë kreativ. Um, jam shumë dakord. me të gjithë këtu që thanë që janë edhe pak tradicional, që duhet të ecim patjetër me ligje përreth kësaj. Unë kështu e shikoj. Okej, okay, këta ishin katër UFO-t që kanë ardhur nga nga katër anët e botës për të shërbyer në shtetin shqiptar në duke filluar nga dy muajt e fundit, pastaj nga muaji i fundit, pastaj nga javët e fundit, pastaj nga dy ditët e fundit. Ë uh, janë njerëz me uh, vizion, janë njerëz me shumë shkollë, njerëz me shumë eksperiencë jete. Ë uh, janë idealistë, por jo naivë. Ë uh, do t'ju duhet edhe ca kohë që të uh, adaptohen plotësisht me realitetin dhe unë uroj, shpresoj, besoj dhe do bëj çmos t'i ndihmoj që realiteti të bëhet si këta dhe jo këta si realiteti.